Në ndryshim nga hapja e fushatës, ku nuk preferoi të bënte një miting, Lëvizja Socialiste për Integrim ka zgjedhur të mbyll fushatën me një tubim në sheshin Nën Tereza në kryeqytet. Kryetaria e kësaj force politike, Monika Kryemadhi, e cilësoi gjatë fjalës së saj 25 prillin si një referendum që ndan Shqipërinë nga tranzicioni 30 vjeçar dhe i hap rrugë integrimit evropian. 25 prilli do t'jetë referendumi i mbar popullor, i ndryshimit dhe i shpresës, sepse është e vetmja zgjidhje për t'i dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë tranzicionit, ti tranzicioni që po i merr shpirtin Shqipërisë dhe shqiptarëve. Kryemadhi ka kërkuar nga strukturat e LSI-së që këto dy ditë pas mbylljes së fushatës të intensifikojnë punën në terren dhe të sqarojnë qytetarët për mënyrën e re të votimit. Nesër që është dita fundit e fushatës dhe pasnesër janë ditët më të rëndësishme për të gjithë strukturat organizative të Lëvizje Socialiste për Integrim. Për të punuar çdo sekond me qytetarët, për të mësuar si të votojnë që mos ta bëjnë fletën e pavlefshme, por të drejtojnë që në orët e të para të mëngjesit drejt kutive të votimit dhe të mos bëhen prej e provokimeve të bandave të rilindjes dhe patronazhistëve të Edi Ramës dhe Fuksave të Erion Veliaj. Gjatë fjalës për para mbështetësve, kryetarja e LSI-së e vuri theksin tek programi për rinin në mënyrë që shpopullimi të ndalet dhe të rinjtë si pasaj të shohin të ardhmen e tyre në Shqipëri.